Ditën e sot me është zhvilluar mbledhja e grupit parlamentar të partisë socialiste dhe mësohet se kreu i këti grupi Taulant të Bala i ka kërkuar deputetëve që të ndjekin problemet në zonat e prekura nga tërmeti. Po ashtu në mbledhje është vendosur që Taulant të Bala në një mëdhjetet do të shkoj në mbledhje në Komisionit të Venecias ku do të diskutohet edhe qështja e presidentit Meta. Kur ngelin edhe pak dit nga publikimi i raportit për fundimtar të Komisionit të Venecias në lidhje me verifikimin e veprimeve të presidentit Ilir Meta, përsa i takon zhde të 30 që shorit grupi parlamentari Parti Socialiste vjen me një vendim. Gjatë mbledhje së sotme, me grupi Parti Socialiste vendosi që ma të përfajsojt nga taulan dë bala në mbledhje në Venecias, Këj fundit do të mbroj kërkesën e mazhorancës për shkarkimin e presidentit Meta. Mësohet se Taulan Bavaj gjatë fjallës të tiju ka kërkuar deputetve të pësës që të zbresin në teren ku të ndjekin nga afër problematikat në zonat e prekura nga tërmeti. Kujtojmë se në raportin para pra, Komisioni Venecias i cilëcoj ti kalim kompetence kushtetuese veprime e metës në lidhje me datën e zjedheve, vendim që shkaktoj debatet në dhames kampeve politike.